Julit mund të bëjë një bisedë të shkurtër me zotin Majko, i cili do duhet të shkojë në sallë për pak sepse kryeministri Rama ka fjalën e tij. Zoti Majko, jeni në këtë kongres treditor përpara zyrës Ilir Meta, ndërkohë që të hënat Ilir Meta shkon përpara zyrës tuaj të kryeministrit Rama. Së pari, si do ta shihni manifestin e presidentit të Republikës? Ne jemi në Pallatin e Kongresave dhe përballë kemi zyrën e presidentit të Republikës. Nuk ka kuptime që të diskutojmë emra zyra filanit dhe zyra mos filanit. Mendoj që kongresi është duke u futur në rrjedhën e tij normale dhe ne jemi duke diskutuar lidhur me detyrimet tona qarshi shoqërisë shqiptare, pasi pushteti që ne kemi aktualisht është mbi të veçantën. Kemi gjithë pushtetin lokal dhe sigurisht atë ekzekutiv. Kjo na vë përpara një presioni shumë të madh të kënaqësisë, por edhe pa kënaqësisë që krijon qeverisja çdo ditë. Dhe detyrimet kashë qytetarëve për ne sigurisht janë të para dhe ato janë duke u diskutuar. Një pjesë do diskutohen në përmjet diskutimit publike, por një pjesë nuk do diskutohen dhe publikisht. Detajet do zgjidhen në mënyrën, do t'i zgjidhim në mënyrën tonë dhe mendoj se jemi duke reflektuar me lidhur me faktin se në këta 30 vjet është për herë të parë që ne tentojmë të fitojmë 3 mandate resht. Dhe kjo është reflektimi kryesor për këtë që po diskutojmë, jo se përballë zyrës kujt jemi mbledhur dhe kush do na vi tek zyra ku ne qëndrojmë. Nuk u shqetëson marrëdhënia mes qeverisë dhe presidentit të Republikës? Tani shqetësim është, por kjo punë të drejtim ka marrë. Dhe nuk besoj se vlen të komentohet më shumë. Ju kuptoj. Ndërkohë, ju keni investuar gjithë jetën tuaj në Partinë Socialiste, po besoj që bini dakord me mua që kaq e heshtu sa ka qenë, apo sa është tani Partia Socialiste, kaq munges zëra është kritik sa ka tani, s'ka pasur ndonjëherë. E pra, ne këtu vetëm sukurim, nuk po bëjmë asnjë kritik. Po kush dhe fakti që s'dalim në media dhe të bëjmë ne kritik, kjo tregon që ne zhvilloni kritikat, zotë Majko. Ku të na do qefi? Po forumet e partisë nuk janë për ku të doj qefi. Besoj që e kupton sensin e humorit. Por nuk besoj se një shtëpi duhet vlerësuar në faktin se a dëgjohet në një ulërim nga shtëpia përballë që ne të kuptojmë që atje po diskutohet një çështje. Shtëpi e madhe sigurisht që ka zhurmë, por kjo nuk është sherri, nuk është matës i standardit të demokracisë. Pa, dhe ka një arsye shumë të thjeshtë. Ne jemi shumë përgjegjshëm lidhur me detyrimet që ju thash pak më parë kemi me publikun. Dhe mendoj që debate apo sherret natyrave të ndryshme do të ishte komoditet. Do të ishte një komoditet dhe unë që mbaj mend edhe periudhën e 2004-2005-s, mendoj se shumë socialist, 6 muaj pasi ne kemi humbur zgjedhjet, po ti çoje përsëri te kutia e votimit, do të luftonin ndryshe. Po ishin 6 muaj dhe pas 6 muajve nuk kishte kuptim. Pra, nëse ju kuptoj qartë, ju jeni i kënaqur me nivelin e demokracisë së brendshme që ka aktualisht Partia Socialiste? Shikoni, kënaqësia dhe pakënaqësia janë elemente pak subjektiv. Unë mund të jem i kënaqur, dikush është i pakënaqur, por ne ajo na bashkon nuk është sensi i kënaqësisë për nivelin e demokracisë, por sensi i përgjegjësisë për atë që duam të bëjmë të gjithë bashkë. Nuk besoj se ndonjë diskutim kritik apo ndonjë ulërim këtu do të jepte kënaqësi që gjërat po shkojnë mirë në Partinë Socialiste, po diskutohet, ka liri, ka demokraci, kur një pjesë e qytetarëve sot po diskutojnë nivelin e taksave, procesin e legalizimit, drejtën e migrantëve, procesin e zhvillimit ekonomik, mënyrën se si ne do të bëjmë ofertën tonë për 250.000 të rinj dhe të reja, të cilët janë në bankat e shkollave dhe do të vendosin të qëndrojnë në Shqipëri apo do ikin jashtë vendit. Këto janë elementë të cilat te kalojnë faktin se dikush mund të marrë podiumin atje dhe mund ta marrë normalisht dhe të bëjë një diskutim kritik. Me që jemi në fushën tuaj, për me të bëndë këtë në emigrantë, dhe mund Partia Socialiste të mbaj më në fund fjallën, sigurisht nuk barë vetëm nga jo, nuk që në zire të ardhshme të mund të votojnë dhe emigrantë. Ka një predispozicion të ditë klasës politike për të qështje, është e kotë të thua që vetëm Partia Socialiste e po e bënë, në tani në mars do të diskutohet në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ne kemi depozituar gjitha propozimet tona, dhe uroj, mendoj që janë të gjitha kushtet që ta bëjmë tani. Edhe për mënyrën se si është krijuar koncepti i mënyrës votuarit në parlamentin aktual, mendoj që nga që kam folur me kolegë edhe të opozitës, janë të gjitha mundësit që në zgjedhjet që vinë të ofrohet e drejta votës për shtetasit tani është vendit. Pyetja e fundit, do të miratoni sot një program politik që kulmon me qershorin 2021, ku parashikonit kërkoni një mandat të tretë. A mund të thoni një, dy, tre, disa arsye të qëndrore pse Edi Rama meriton të jetë për herë të tretë si asnjëherë më parë një kryeministër i vendit të ketë gëzuar 3 mandate? Shikoni, ne sot po hedhim vjet e përgjithshme.
po diskutojmë me një ndjenjë shqetësimi lidhur me atë që po vjen, jo thjesht me faktin se çfarë të tjerët, çfarë të tjerët mendojnë për ne, por çfarë ne mendojmë për atë që kemi bërë apo mendojmë që do të bëjmë. Një pjesë tyre gjërave, se më pyetët që pari që ka asë një zë, a i diskutoni gjërat, apo nuk i diskutoni gjërat. Unë nuk besoj se ju mendoni që kur bëhet bledhe qeverisë, apo kur bëhet bledhe kryesisë, apo kur diskutohen gjërat natyrave ndryshme, ne jemi gatitu dhe kemi marrë pampjen e një kompanie pushkatare që shkojnë për gjuhëti rrosash. Mendoj që i diskutojmë me shumë shqetësim gjërat, një pjesë të problematikave e kemi së shumë shqetësuese, e dim, e pohojmë që një pjesë të problemeve i kemi në përkëmb dhe akoma s'kemi ofruar një zgjidhje të qëndrueshme për qytetarët, por kjo është shprehje përgjegjësisë, nuk është shprehje e faktit që të gjithë kemi marrë një ngjyrë, kemi marrë një fytyrë, bile po përpiqemi të rrisim në shollat e kputucëve që të arrijmë gjatësinë e dramës. Ju falenderoj zotë Majko, punime të mbarë në kongres. Kënaqësi ishte ime. Faleminderit. Juli përfunduam këtu me ministrin e diasporës për të vazhduar me transmetimet e drejtpërdrejta që ka kongresi i Partisë Socialiste.